Për menun tuaj të nesërme ju propozojmë që për ëmbëlsirë të përgatisni oblanda Adro. Për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire ju nevojiten këto prodhime: një pako oblanda, 300 gram plazma keks i grirë, 10 vezë, 250 gram gjalp, 250 gram sheqer pluhur, 10 lugë sheqer. Koha e nevojshme për përgatitjen e kësaj ëmbëlsire është 30 minuta. Thyejmë vezët dhe i ndajmë të bardhat nga të verdhat. Të bardhat i hedhim në një enë të madhe dhe të thellë, ndërsa të verdhat në një enë anash. Në enën për përzierje hedhim gjalpin. Shtojmë sheqerin pluhur. I rrahim derisa gjalpi të fillojë të shkumzohet. Pa ndërprer rrahje, në enë gradualisht i shtojmë të verdhat e vezës. Pasi i bashkojnë të verdhat e vezës dhe gjalpi, fikim mikserin. Me mikser rrahim edhe të bardhat e vezës. Në të bardhat e rrahura shtojmë sheqerin. Pasi shkrihet sheqeri, fikim mikserin. Në enën me të bardhat e vezës shtojmë plazma keksat e grirë. Përziejmë me lugë. Në drasën për prerje vëmë një obland. Sipër saj hedhim nga kremi me të verdhat e vezës dhe me gjalp. Përhapim kremin në të tërë sipërfaqen. Sipër vëmë oblandën e dytë. E shtypim me duar për t'u ngjitur. Sipër saj vëmë nga kremi me të bardhat e vezës me plazma keks. Tër oblandën e lyejmë me këtë krem. Sipër vëmë oblandën e tretë. E lyejmë me kremin me gjalp dhe të verdhat e vezës. Oblandat i lyejmë një nga një me të dy kremrat. E lëmë që krema të shtrëngohen. Me thik, oblandat i presim në copë drejtkëndshë. I rendisim në pjatën për servirje. Me këtë ëmbëlsirë rekomandohet vera e thatë e bardhë cilësore e llojit të rushit Chardonnay, me aromë të frutave dhe me shije të ëmbël. Serviret në temperaturë prej 10 deri në 12 gradë. Në fund pijeni një filxhan kafe të shijshme. Ju bëftë mirë.